Dyqanin më të shtrenjtë të orave dhe të floririt e ka një familje shqiptare në Carlo Vivar. Familja Saçi. Dhe këtu jam me Agonin, më të riu në familjes. Me origjinë nga Malësia Shkodrës. Nga që kishin profesion orat dhe na ngeli Saçiu. Cila është ora më e shtrenjtë? Po kemi çmime fillestare nga 3.000 euro që mund të jetë edhe me 100.000 euro. Ajo 100.000 euro çfarë marke është? Është brigje. Janë të dhënë shqiptarët në blerjen e orave të shtrenjta. Po tjetër, duan më të mirat. Është e vërtet që babai juaj ka një koleksion shumë të pasur të orave? Po, mund t'i ketë mbi 200 copë. Është e vërtet që babai jot e merr një Rolex dhe zbërthen dhe monton në sekond? Komplet. Mund na tregosh një orë të Po shtrenjtë? tjetër, këtu janë ora nga brendi Brigje. Është nga brendet më të vjetra zvitrane, e krijuar nga Abraham Brigje, i cili ka kriju orë Napoleon Bonaparte. Është një orë historike e cila është kriju për Maria Antonetën. Nësa kjo këtu quhet koleksioni marin, ka të bëjë me detin. Numrat dhe akrepat e orës janë në relacion me signalistikën e detare. Kjo kushton 28.000 euro, sa kjo 43.000 euro. Ora që ke ti në dorë? Është pikërisht nga Brigje. Kam dhe unë koleksionin tim, që kam mbi 12 copë. Sa pjesë ka një orë? Orat mund të kenë nga 50 e sipër. Pjesë mekanizmit. Mendon që është status ora? Po tjetër. Karakteri njerit mund nifet nga ora. Mjafton të keni 45.000 euro dhe të blini një orë edhe të jepni vlerë vetes tuaj. Unë po marrë atë 600.000 euro shenë më mirë. Ato nuk e tregojmë se na nuk lejohet ta tregojmë në video.